gjatë kësa jave, si do tjetë moti, do tjetë njësoj si fundjava, apo do të ketë ndryshime? Ne thamë në fakt, në daljen të parë që kemi një rënjë graduale të temperaturave, 3 ditët e parën e nuk është se do të ndihemi shumë, me gjithë atë, sot në presim 36 gradë Celsius, ndërsa me zitën e nesërme do të kemi 2 gradë më pak. Zbret maksimumi në 34 gradë Celsius për me zitën e së martës, më pas e mërkura që ndronë paka shumë në të njëtat vlera termike gjatë me zitës, si kundër dita e ndës jetë vetëm një rënje të letë. Më njëse do shënojnë në rënje disi më theksuar, zbresim në 10 gradë Celsius, më njësin e së mërkurës dhe të e njëten, por, tabloja sinoptike mbetet paka shumë e njëjta. Brancërat janë mjaft prezente edhe ditën e martë të mërkurën, fuqizojnë ditën e njëjtë, kryesisht në pjesën e dytë të ditës, duke sjellë dhe rreshje të pakta në zonat veriore, pas të njëjtës presim ndryshimin e madh. Presim jo vetëm rrëmbeshjeve të shkurtra në territor, kryesisht veriu dhe qendra, por edhe rënje të temperaturave. Orët e mëngjesit do të shënojë një rënje të lehtë dhe graduale, ndërsa në mesditë, pas rënjes me 2 gradë mesditën e së martës, ne nuk presim ndonjë ndryshim shumë theksuar, përjashtuar ditën e premte, e cila do të bëjë ndryshimin e kushteve të motit, por shumë shpejt i rikthehemi, pra me një shkëputje 2-3 ditore pas të njëjtës, shumë shpejt i rikthehemi sërish motit të nxehtë. Rreshjet janë kritava të shkurtra gjatë ditës së njëjtë, shumë pak të njëjtë pas dite, të premten veriu dhe qendra, sillin një freskim të përkohshëm të kushteve të motit, por vjonin nxehti edhe pas ditës së premte. Do na duhen këto rreshje që kanë mbështetur vjen, na duhen këto rreshje, por gjatë qershorit krisë kemi thënë që nuk është se do të jenë shumë prezente. Pra vijnë shumë pranë Shqipërisë, prekin pak veriun, veri perëndimin, pjesa më e madhe e territorit shqiptar do të mbetet e thatë gjatë gjithë muajit qershor. Kemi thënë paraprakisht për muajin qershor, i cili do të ketë mungesë të theksuar të rreshjeve dhe një anomali termike, ndoshta shumë të lartë, ndoshta do në fund të muajit qershor do përfundojmë duke thënë të njëjtin gjë që themi çdo fund muaji, që do jetë qershori më i nxehtë në historinë e matjeve. Të shohim nëse qershori 2024 do të kapërcej në vlera dhe 2023 pasi, thjesht për të rikujtuar që nga qershori 2023-shit dhe deri me 31 maj të 2024-s, të gjithë muajt nga qershori deri në maj kanë qenë muajt më të nxehtë në historinë e matjeve, dhe paraprakisht ne kemi informacion për qershorin. Qershori do të jetë shumë më i nxehtë sa një qershor normal. Kjo do thotë që nga qershori 2023-shit dhe qershori 2024-s bëhen 12, pra bëhet një vit, bën 12 muaj, ku muajt janë më të nxehtë, pra renditen të parët ose të dytë. Shpresojmë tani që vetëm korriku i këtij viti mos jetë më i nxehtë se korriku i vjetshëm që ka qenë një tmerr. Vera 2024 është e përqendruar qershor, korrik. Po, e ke thënë disa. Dhe në fakt mund të jetë edhe korriku. Unë uroj që gushti të mos jetë. Nuk e di tani. Sepse ne vim domethënë nga një pranverë disi e freskët. Nuk patëm shumë nxehtë, qershori hyri direkt me temperatura që dy ditët e fundit të maj, qershori me temperatura mjaft të larta, korriku vijon i tillë dhe unë mendoj që si që njerëzore mund ta suportojmë deri në korrik. Por te korriku do ishte shumë e tepërt, të shpresojmë që do realizohet skenari që fundi korrikut ka një rënje të temperaturave dhe të vijojë më i moderuar muaj i gusht. Megjithatë, sot 36 gradë, nesër 34, pra 2 gradë më freskët ditën e nesërme. Faleminderit Anja për informacionet dhe do të takohemi nesër.